On This Day. 13 shtator 1475 lindi Cesare Borgia, sundues italian. 1819 është ditëlindja e Clara Schumann, pianiste e njohur gjermane. 1830 lindi Marie von Ebner-Eschenbach, letrare austriake. 1874 ka lindur kompozitori austriak Arnold Schönberg. 1887 lindi Lavoslav Ružička, kimist i famshëm kroat. 1913 është viti i lindjes së Kamil Siarić, një letrar i famshëm bosnjak. Në vitin 1944 lindi Peter Cetera, këngëtar dhe tekstshkruesi amerikan. 1944 lindi Jacqueline Bisset, aktore e njohur angleze. 1968 ka ditëlindjen Emma Sjöberg, modele dhe artiste suedeze. 13 shtator 1971 është dita e lindjes së stilistes angleze Stella McCartney. 1953 lindi shkrimtari bosnjak Fabian Lovrić. 1971 lindi Goran Ivasevic, tenist kroat. 13 shtator 1977 është ditëlindja e këngëtares së popit amerikan Fiona Apple. On This Day.